banorët zonës, fshatarë aty të po. Zonës, lokal, që falsifikojnë dokumentacionet. Po, ta shpegojnë në skemën se si ndodhë. Tari, këta i politika paguan këta banorët zonës, jo, apo banorët e zonës e nëjë zhuar sa përdojnë politika? Politika i infiltron këta banorët zonës. Për shëmbull, kemi rastin Artangaçit. Çfarë ndodhi? Artangaçi e dinte që prona kishte përplasje mes familjeve Mëhilli dhe ndjes tani po harrova familjen tjetër që bëri kallëzimin. Dhe në këtë moment Artangaçi i ofrua banorit zonës për t'ia bler pronën me një kusht: ti do shkosh dhe do të nxjerrësh letra, sepse letra ti nxjerr unë dhe pastaj pronën do ma shesësh mua. Pra me një parakontratë. Kjo është skema kriminale që nuk e ka bërë vetë Artangaçi, e kanë bërë shumë, që do të thotë gjejnë banor me përplasje për një pronë caktuar, po këto prona nuk kanë dokumentacion, ju dalin garant për prodhimin e këtij dokumentacioni, me kushtin që këto prona të shkojnë në pronë të oligarkëve. Dhe e ri përsëris, nuk është Artangaçi i vetmi që e bëri këtë skenë, këtë skenë ka bërë dhe Alket Hyseni, ish deputet socialist. Himari pra, sot ka më shumë pronar oligark apo pronar Himariot? Unë mendoj që jo vetë Himara si lokalitet. Flasim në rang bashkie. Unë mendoj që në rang bashkie vija e parë, atëherë, në rang bashkie vija e parë, pra vija bregdetare në mënyrë absolute ka më shumë banor, ka më shumë pronar oligark nga Palasa deri në Kakome. Kakomea ka 3 pronar oligark. Gentian Sulla, Dritan Çela dhe Luan Leka. Dhërmiu në vijën e parë ka në një mas 80% pronar oligark ose krim të organizuar, mos harro këtë detaj, sepse në Dhërmir ka dhe një përplasje jo thjesht më banorët me oligarkët, po dhe krim organizuar që ka infiltruar në atë zonë, dhe në pothuaj se gjithë vijën bregdetare, oligarkët janë, si thua, kanë shtryr këtë të atyre si oktapodi. Se në zgjedhjet doja u fitoj bashkimin e marrë, do njihni rezultatin? Po nuk ka rëndësi nëse e njohim ne apo nuk e njohim ne rezultatin, sepse kjo s'prodhon, kjo nuk ka vlerë ligjore. Domethënë, e një Partia Demokratike apo nuk e një Partia Demokratike rezultatin e zgjedhjeve, nëse ato zgjedhje lart qoftë u mbasin, kjo nuk prodhon asgjë. Se Partia Demokratike në këto vite nuk e ka njohur shumë procese zgjedhore, po kjo nuk e ka penguar pushtetin që të vazhdoi qeverisën e vet. Tani çfarë prisni unë nga drejtësia kur të paktën Belera ka futur në burg për korrupsion zgjedhor, Jorgo Gorën, që nëse ju thoni e zgjedh e mbron politika, nuk e ka toleruar, po e ka futur në burg, po me kallëzimin e Fredi Belerit. Bolanos të komanduar, sapo i ka sekuestruar një sipërfaqe të konsiderueshme, çfarë mund të bëjë drejtësia më shumë për qytetarët e Himarës? Po mos harro, këto që po bën drejtësia, po i bën edhe me një luftë jashtëzakonshme nga ana jonë. Se pra është nxitur nga ju? Po, jo se është thjesht nxitur nga ne. Po pse se ka nxitur pozitivisht? Po patjetër. Dhe mos mendoni që un kompleksohem, ti them faleminderit institucioneve nëse çojnë në burg një hajdut pronash, se kam fare këtë kompleksun, sepse un këtë betejë pra ta e bëj. Nëse ju pranoni që çon burg një hajdut pronash, pse nuk pranoni vendimin e Belerit? Është për njëjtë drejtësi. Sepse është thjesht drejtësia kur bën punë të mira duhet mbështetur dhe un s'kam fare kompleks. Por është po njëta drejtësi që fjala bie, nuk mund të hetosh opozitën për grabitje zgjedhjesh, ndërkohë po kjo drejtësi degdisi nëpër kalendat turke o greke dhe zhduku dosjen 184 dhe dosjen 339.